Ne që kemi mbrojtur Zotin Roshi, pasi në fund të fundit a ishte pafajshëm, për aq kohë sa nuk provoje kundërta, sot i themi se pafajsinë e ti a i duhet ta provoj në të gjitha instancat gjyqësore. Ligji qëndron mbi të gjithë ne, e përsa kohë ligji është shkelur, edhe pse në rrethana krejtësisht misterioze, ne nuk na mbetet asgjë tjetër për të bërë veç se ta respektojmë atë. Në Partinë Demokratike ka një ish ministër të brendshëm, sot deputet, që ka bërë deklarim të rrem në formularin për dekriminalizimin, duke fshehur ndalimin e tij nga policia. Dhe sot, as Flamur Noka dhe as PD nuk arrin të japin qoftë edhe një sqarim për rastin në fjalë. Në Partinë Demokratike vet numri 2 i saj rezultoni dënuar me burg për shkelje të rënda të kushtetutës. Por Arber Istani bën sikur nuk dëgjon e nuk kupton se një shpjegim ja ka borx publikut. E kështu me radhë, deputetë të tjerë, si Alban Zeneli, të dënuar, sigurisht që asgjë e moralshme dhe parimore nuk mund të pritet nga Partia Demokratike, e cila ka në krye të saj Lulzim Basha, që akuzave të rënda për korrupsion ju shmang vetëm nëpërmjet një raporti mjekësor. Por ndryshe nga Edi Rama, që çdo kujt që gabon i tregon ligjin, Lulzim Basha është përgjegjës për mbrojtjen politike që jep të vetëve, edhe kur janë në shkelje të plot të çdo norme e ligjit.